Okej, okay, kam lënë pas një bisedë me Mustafa Nano në pjesën e parë të Bilardos. Natyrisht, nuk ishte vetëm bisedë, ne edhe luajtëm sot dhe ishte një nga netët e këndshme ku pati goxha aksion në lojën e Bilardos, se duhet thënë se jo të gjithë e njohin, e luajnë, e preferojnë, por gjithsesi tentojnë ose intrigon pjesëmarrja për të qenë në një lojë bilardoje dhe për të biseduar. Kam përshtypjen që kjo muzë mund të na shoqërojë edhe në këtë pjesë bisedës, e cila është komplet me një atmosferë tjetër, të paktën nuk kështu mendoj, me Ina Kolçakun, të cilën e ftoi menjëherë të vijë pranë meje në këtë pjesë të dytë të bisedës. Ina, faleminderit që vjen në Bilardo. Faleminderit për ftesën, ishte të gjeta. Komplimenta për performancën dhe elegancën. Faleminderit shumë. Sikurse dini tashmë, Ina është një njeri i televizionit, është shumë e njohur, nuk po njëtëson dhe në Bilardo, kështu që unë e kam pothuaj se gati ndjeshmërinë si kur kam pra një kolege për i shumë videsh, aq shumë e njohur është Ina në televizione, për shkak se ka qenë pjesëmarrëse në një reality show, por ndërko ajo është angazhuar me aktivizmin, edhe po ta vini re, është shumë e ndjeshme, është prezente nëpër debate televizive ku ka mendim, ku ka argument, ku ka natyrisht edhe debate ose mendime të kundërta, por të rëndësishme janë kauzat ku ajo merr pjesë edhe thot mendimin e saj. Unë thash një reality show, Ina është nga ata njerëz që ta thot troç dhe drejt, siç mund thuhet në zhargonin popullor, fjala kur të thuhet diçka ballas. Dhe shumë goca sot, vajzat reja, ta thonë troç gjën, po puna është se si e thua, ose çfarë thua, ose a ka thelba jo që thua. Dhe unë besoj që Ina sot është këtu në Bilardo me mua, sepse mua të paktën më ka dhënë ndjesin që ajo që ka thot qëndron dhe argumentohet e qëndron mbi bazat forta. Kështu që besoj që të paktën tek biseda do t'jemi të qëndrueshëm. Tek Bilardo nuk e dihemi pikë pyetje. Ina, marrëdhënia jote me Bilardo si është? Sepse është kontakti im i parë, por okay. Po vdes që ta provoj. Okay. Nuk dorëzohesh. Kjo është po. Nuk dorëzohesh, okay. Mirë, ka shumë njerëz të cilët kanë thyer tabun për një herë të parë dhe pastaj nuk janë ndarë më gjërave. Ti je ky lloj profili personi? Më fal, para se të më përgjigjesh për këtë gjë. Për çfarë ti ke studiuar apo studion ose cili do jetë profili yt? Ok, unë jam e diplomuar, kam një bachelor në psikologji dhe po vazhdoj një master shkencor. Pyetja qëndron brenda logjikës atëherë. Okay. Okay. Pra, ripërsëris pyetjen, qëndron ti ose je pjesë e këtij target grupi që kur të ndodh një thyrje tabuje, pastaj ti afeksionohesh apo jo? Nuk është kështu. Nuk është një Unë në fakt kam qenë gjithmonë që fëmijë, kam qenë gjithmonë shumë lirë, gjithmonë kam thyer tabu, kam pas liria, ka qenë gjithmonë ajo që më ka inspiruar, më ka motivuar. E vendose vetë lirinë apo ta dhanë prindrit? Mendoj që e kam të edukuar nga prindrit, nga IMM, nga IMAT, por ndërkohë dhe karakterialisht unë jam goxha, kam një temperament agresiv, nuk jam njëri shumë i qetë, kështu që është pak edhe besoj edhe lindur. Kur ke parasysh temperament agresiv, çfarë do të thuash? Se ndërkohë që ke patur dy prindër liberal, ke patur një jetë shumë, le të themi, komode nga pikpamja fëmijërore, jo vu dajaku. Nuk e tash këtë. Jo, nuk jam dënuar. Jo, ishte spekulim, por gjithsesi është e vërtetë. Shpulla. Jo, nuk nuk po thoja diçka më ndryshe ose diçka tjetër se që mund të marrësh ti një esencë ose shtys. Shtys është fjala shqipe. Ka shumë familje që kanë përdorur... Po, shumica e familjeve. Kanë përdorur goxha. Dhe vazhdojnë a përdorin. Prandaj po them që mos e kufizo me vetëm historinë e shkullës. Jo, në fakt, unë jam rritur në një familje shumë konservatore, nga ana e timati. Ime më ka qënë ajo liberalja. Në origin nga? Nga ne jemi nga Kosovarët e Fierit. Ah, okej. Kështu që Kosovar, interesante shumë. Pejane, nga IMAT, përmetare nga IMM. Pse Kolçaku kisha idenë që mund tjetë për shumë nga Pogradeci? Jo, jemi pejanë dhe një piesë e mire fisit tonë është ende në pej. Ka thënë që peja shumë, ke qenë pej? Po, tjetër. A, keni njërës në pej? Po, ende dhe më thëmë bjemri vazhdo në pej. E, kuptova. Një piesë e vogël është në Shqipëri. Ja, mund nga bima tere me perceptimin e bjemri të Kolçaku. Qa me ndonë të i për... Së me që e hapëm të... Se të flasëm pak edhe se Bilardo aty është. Për qëfar të duash? Ne kemi shoqëri të dhunshme. Në fakt, dhe ti the vetë unë jam pak agresive. Në fakt, çdo kush prej nesh, ndoshta pa dashjen e vetë, me këtë mënyrën
është dhe raca, balkani, temperamenti, temperamenti, sa do thea, temperamenti është trashëguar gjenetikisht, kështu që normalisht qarkullon. Në fakt, ne kemi dashurit forta, kemi urrejtjet forta, si jemi si norvegjezët që ala vjen, që s'kan as urrejtje, as dashuri, janë ca njerëz pothuajse transparent, si qeset transparente. Dhe në i kuptim kjo na jep dhe dimensione dhe... Po kanë shumë depresion. Ata? Po. Pse ne jo? Jo, ne kemi më pak se ne shkarkojmë. Pra, agresiviteti shkarkon dhe ti shkarkon. Në momentin që ti nuk e asnjë motiv jetës ajo të shumë mirë, shteti të mbështet me gjithçka e tjerë të tjerë, Suedia të paktën 8% popullsisë e kanë depresion. Po çaj depresion ata me nuk ka motiv, sepse ti nuk e motiv për çfarë do të zgjosh në mëngjes. Prandaj na majnë neve kështu. Prandaj fëmijët në Afrikë janë më kreativ se ta fëmijët në Europë. Prandaj na majnë shkatërim total neve se që mos kemi depresion. Ne duan që ne të na rrisin kreativitetin. Ose unë nuk e di çfarë është depresioni, se mua më duket gjithë shoqëria janë depresion këtu. Do të thonë mua më duket edhe njerëzit që kanë para, do depresion se s'di çfarë bëjnë, rrotullojnë te bllogu me lekë gjithë. Marrin makina shtrejta, rrotullojnë po te bllogu. Po, jo, ato e di çfarë do bëjnë, ato blejnë shampanjë dhe i derdhin te ora. Është aktivitet, dhe... kanë aktivitet. Po bën ironi. Okay. Sigurisht e bën ironi. Po, pra, po. Jo, po thashtë pyet se unë dashi unë bëj dhe rolin e idiotit nga njerë, sepse është mirë që të zbulohen ca gjëra duke bërë idiotin. Edhe... ti ke të drejtë, sepse zakonisht ironi të ndoj t'i përkthej gjithmonë, sepse më keq kuptuar. Tani, unë jam idiotit, vërtet. Jo. Dy herë ironi, do me thonë. Dy vendose ironi, no, okay, s'ka problem. Tani, fillojmë të kalojmë sarkazë, satir, groteska, bashkë. E shikon që është show, ndërkohë. Në bilardo ndoshta s'të mund, por do përpiqem me fjalë. Bilardo, unë them që bilardo ta kemi si sfond bisedës më shumë se sa si sfidë. Nuk se pata dhe i konsum shumë madh me muqin, se u përqendrova, ai e mori seriozisht, unë e mora më seriozisht se çam kapi dhe mua që e mora shumë seriozisht, munda muqin mos do ketik muqin mos është mos i ka ngel atri tani ditë shtun, i prisha fundjavën. Si do hysh ti? Si jo, do hysh ti prap në godinë? Po. Kështu që po jo, besoj e thash kështu për batut. Ndërkohë muqi duke mprit. Jashtë me shko bejsboll. Unë nesër në panel, flasim për vrasje në media. Ndodhi pas bilardos, e bukur, se duhet, më pëlqej shumë fantazit po mentale dhe do. Jo, unë të premtoj që do të shkoj kudo që të ftoj, unë do flas për ty. Okej, në rregull, dakord. Humorizim. Mirë, po humorizim. Nuk e kupton shqiptar, duhet kërkojmë falje pastaj. Jo, e kuptojnë se e kuptojnë se pyesin njëri tjetrin dhe i thotë gjë tjetër. Ndërkohë, do ja përkthejnë komplet dimension tjetër dhe kështu pastaj zhvillohet dhe s'ka qenë një lojë telefoni prish që që transformohet. Që në fund fare transformohet o kështu edhe pastaj kuptimi del që Ina në portal del një titull të tmerrshëm, por kështu që s'ka pas lidhje fare me bisedën, po nejse. Kjo është histori tjetër që besoj që ti do të jesh mësuar. Ti do të jesh mësuar me këtë pjesën, nuk tani je rregjur. Jam e stërvitur, thjesht më impresionoi njerëzit që akoma më marrin telefon kur lexojnë ndonjë lajm dhe i besojnë ose njerëz të afërm që nuk kanë më nevojë të më pyesin që çfarë ka ndodhur sepse është një lajmë portal. Ishte problem pjesëmarrja e jote në reality show, lajmet që dinin për ty dhe, si më thënë, komoditeti dhe rehatia familjare e kompleksuar tani më? Apo jo, ishte normale, ishte gjithë grup, ata ishin si mëndja jote dhe s'kishit asnjë problem? Jo, për dy arsye. E para, sepse unë kam bërë gjithmonë çfarë kam dashur. Edhe në qoftë se familja ime ka qenë kundër diçka që unë doja të bëja, e kanë ditur a priori që unë do ta bëj në qoftë se dua ta bëj, pra në qoftë se unë bindem. Kështu që ata janë të mësuar me mua dhe unë jam e mësuar me ata që secili jep mendimin e vet, por vendimet merren personalisht. E dyta, në një shoqëri maskiliste ku dhe një pamja mesatare është e lindshuar gjatë gjithë kohës që në klasë që në shkollat fillore etj etj. Po që të lindjet. Po. Se ta themi këtë gjë. Po, po flasim kur ti fillon dhe ta kuptosh që komuniteti ty po të paragjykon edhe po abuzon me ato që thot kundrejt teje. Kështu që unë isha super e stërvitur gjatë jetës time dhe isha gati për ta përballur në social media. Të shqetëson seksizmi? Më shqetëson edhe kur edhe ndaj grave dhe ndaj burrave. Regjizori tani, shife se duat jemi vërtet unë, ja, shife, pamje seksiste. Ja, tak direkt. Dhe prandaj ta bëra pyetje se sapo ishte një pamje tillë. Do të jetë katolik. Okej, ndërkohë. Prandaj të merr kështu. Do të thënë jam un gabim, okej. Ai është mendi hapur unë jo. Okej. Pra ti nuk të shqetëson seksizmi. Si duket ai që po thoja unë nuk ishte aq interesante dhe do të rrisi klikime. Më mirë një shoqëri seksiste apo patriarkale? E ke thënë, është e njëjta gjë. Jo, kam përshtypjen që patriarkale futen edhe element tjerë. Nuk është vetëm seksizmi themeli, ja? Do më thënë në një kuptim. Kur them seksizmi, kisha në... Safi. Drejt fare në kuptimin e plot fjales. Pastaj, konteksti që pse në lini goca po qënë, kjo është një histori tjetër, diskutojmë pas pak.
Po thoja në më mirë një shoqëri e mbyllur, pra e errët, apo seksiste gati-gati maniakale, në këtë kuptim e kisha. Pra të shqetëson kush nga? Patriarkaliteti më shqetëson më shumë sepse e përfshin edhe këtë gjën tjetër, po nuk mund të zgjedh se janë të dyja skandaloze. E di, po njërin e kemi neve. Do të thonë ne kemi të dyja. Jo patriarkale jemi. Jemi. Seksiste, jo edhe shumë tentojmë gjithkohës, po besoj që është më shumë artificiale kjo pjesa e seksizmit gjithmonë, po se ishim te portalet, nuk duhet humbim rrjedhën e logjikës se si po vim. Kështu që në këtë kuptim kjo është më shumë artificiale për qëllime të tjera si përfaqësore se sa substanciale. Natyrisht pastaj, po ta fusim tek aneksi i kontekstit patriarkal, edhe seksizmin, sigurisht që po. Tu po ndajnë... Pasta jenë në Shqipëri. Po. Jo, në Kosovë e kanë akoma më theksuar. Në Kosovë ndajnë gratë në që ose bëjnë 1, 2, 3, 4 vajzë dhe së flinë për shkak se ashtu ta e... Edhe këtu në Porrëse. Edhe në Shqipëri nuk e di se sa është e prapur, tu me thënë drejtën, por e di që ata atje kanë të rëndësishëm mashkullin shumë. Unë për vete kam dash 2 goca, 3 goca, 4 goca, le ti kisha. Dhe baballarët duhet të duan goca, sepse gocat i duan më shumë baballarët. Unë kam një afeksion të jashtëzakonshëm për gocat edhe për qenien femërore në tërsi, edhe këtë e din ata që më njohin sigurisht. Kështu që e shpreh edhe publikisht. Edhe të falenderoj. Të komplimentoj edhe ty sigurisht për mbështetjen që na jep neve meshkujve që mbështesin femra në këtë rast. Ju feministë. Po. Okej, nëse mund të marrim këtë konotacion në këtë rast. Ne provojmë, ndërkohë luajmë dhe bilardo. Okej, Ina, ne po flisim pak, se unë tani dua, do marrë ca simbolika edhe nga rrethanat e mëparshme. Për shembull, e pyeta Muçin që po luanim bilardo, i thash, nuk e di pse erdhi rrethana tek komuniteti gay, LGBTQ, kështu me radhë. Edhe, tha, jo, nuk kam një shqetësim, tha, nuk kam asnjë problem, tha, po promovimi, tha, më krijon shqetësim. Unë e di që ti... Jo si mbështet, po thuaj se je hapur, ndoshta i mbron kur cënohet, nuk ke një problem. Po. Tani unë do të pyes ndryshe ty. Okej. Do ta vendos në një rrethan, sigurisht hipotetike. Nëse unë kam dikë unë jam një heteroseksual. Dhe mua më vjen afër një gay, më shqetëson pra me prezencën e tij. Të shqetëson. Pra, kurse më shqetëson me interesin. Të ngacmon seksualisht. Të më interesi, më interes, shpejt interes. Se ngacmimi seksual nuk ka gjeni. Në qoftë se ti ngacmosh seksualisht nga një homoseksual. Më lejo që ta ndalojmë pak këtu se pastaj bezdia, e di që edhe një femër që s'ka interes për një mashkull dhe ai e bezdis, pra bezdi, një lloj është bezdia. Po tani ta mbajmë te ky këndvështrimi, pra ti je një homofob në këtë rast. Ndoshta. Le ta themi kështu. Po, do të thënë një homofobit i afrohet një nga komuniteti LGBTQI+. Po, është i gay. Dhe un nuk kam interes, ai ka interes. Interesi i tij natyrisht që dukshëm është i tepruar. Mua më shqetëson kjo gjë. Tani nëse un e kam problem dhe them këtë gjë. Nëse e shpreh publikisht. Është ky një diskriminim? Apo bëjon një diskriminim apo një diskriminim? Si e mendon ti këtë? E di pse të pyes. Se shumë nga neve, jo, po bëj edhe një përgjithësim që mund tjetë subjektiv dhe i gabuar. Shumë nga ne mund kënë këtë ndjesi ose para ndjesi, para se ti ndodhi, para perceptim dhe kjo në ashtyn neve që të shtym ose të kryojmë diskriminimin. Pikërish, pa, kjo para ndjesi, në gjëse ti do flasë për para ndjesi, ose për tablo që ti flasën, atër po, është një diskriminim. Në gjëse ti do flasë për një... Jo, në gjëse ti do flasë për një situatë që realisht bezdis të është hynë në quet nga cimë seksual, pavarësisht seksualiteti që ka personi, a ishtë nga cimë seksual. Tu futë e ke korniza e shpjegimit logikë. Jo, në qofë se nuk do më nga smonë të seksualisht. Në qofë se të nga smonë të pasim, po në qofë se unë po pini birë, unë më bezdis... Më falë, si të jesh, si të mos jesh, nuk ka asë në rëndësi. Po, mua më bezdis gjdo njeri që kalon ku fitemi. E hapsirës të ndë, e kuptova. Nuk do kishte në rëndësi seksualitetit. E kuptoj. Si të ndajmë këtë punën që të jemi të gjithë palët të pranushme në një shëkjeri, pra... Asë ne mos i shqetësojmë ata, asë ata mos në shqetësojmë ne. Unë nuk mendoj që do ndodhi ndonjë, nuk mendoj që ka një ekuilibër për këtë gjë, sepse ne jemi të shqetësuar dhe nga mendimet ndryshe. Po ta kishim ditë ne këto të dy, kishte marrë fund kjo historia. Po, përveç, po, po t'jap një ide. Hapeshin lajmet me ne të dy sot, gjithë botën, po puna është që unë po marr një ide, po. Ne bezdisemi nga mendimet ndryshe, ne bezdisemi nga raca të ndryshme, të tjerë të pranë parësitë. Kur thua ne shqiptarët, apo përgjithësi njeriu siç janë njerëzore.
Dhe mendoj që gjithmonë do të ketë polemika, gjithmonë do të ketë pro, kundër, argument, për ide, për çfarë do lloj gjëje. Kështu që nuk besoj që ka ndonjë temë në këtë botë që ndonjëherë do zhduket, ashtu siç unë mendoj që mund të zhduket dhuna, ashtu siç unë mendoj që mund të zhduket përdhunimet, ashtu mendoj që nuk do të zhduket as seksizmi, as diskriminimi ndonjëherë. Okej, okay, nuk zhduken, ato ekzistojnë, por ato kufizohen apo jo? Fjala vjen. Mund të edukohesh. Një shoqëri e dhunshme, me rregulla, me emancipim, me kulturim, natyrisht me një ndikim mediatik, pa. Mund strukturohet dhe mund zvoglohet, natyrisht, nuk zhduket. Do shumë psikoedukim, por do dhe shumë kohë. Ne ku jemi këtu tani, si shoqëri, me atë që ti shikon, se ti përveç faktit që del nëpër televizione, ke një jetë tënde, pra, takohesh me njerëz, shikon, e ke ambientin, ke indikatorët e tuaj, do mendoj që një femër ka indikatorët më të fuqishëm, si më thënë, shoqëror që mund të bëj një identifikim të gjithë situatës se çfarë është shoqëria. Mendoj unë, meshkujt janë pak më të trash në të histori. Mos më shani shumë, por mund të jetë edhe mbas Lalit që i quajti zbromsa, ti do jesh highlighti. Mund thash, ai e bëri fakt. Po tani e ka drejtë, i duhen votat. Unë s'kam për të votuar, kështu që s'kam problem, le të më shani, nuk kam problem fare. Dëgjoj. Mbas 10 vjetësh unë për kandidim, ke thënë këtë. Del kjo video. Po futa 10 vjetë. Edhe unë kam qenë aty. Gjithsesi unë nuk bëj gjithmonë. Janë më intuitive, kanë inteligjencë emocionale më të lartë se meshkujt, po mund ta quajmë kështu dhe është e vërtetuar shkencë. Ja, pra ky ishte për kufizimin që unë se bëra dot dhe tregon. Jo, ti mirë se mua më thon dëgjoj, na duhet të flasësh më thjesht, pra praktikisht ne themi të njëjtën gjë. Edhe njerëzit marrin të njëjtin mesazh që duhet të marrin. Unë mendoj që ne jemi në fazat e fillimit të edukimit dhe mendoj që pas çdo shoqërie të mbyllur është një fazë që se jemi një shoqëri e mbyllur, ne? Po mirë, unë pyes që ti nxjerr. Më vjen keq që e thash kështu. Pa. Jo, unë dua ta hallakas fare. Nuk ishi ne jemi një shoqëri e mbyllur. Po pse mo ne dukemi gjithsesi moderna? Me iPhone-a, me veshje, me parfume, me fluktore, plot, fluktore, po. Po, materialisht mund të jemi të hapur, po. Këtu ke komiteti qendror pastaj problem. Psikologjikisht, emocionalisht jemi shumë të mbyllur. Komiteti qendror problem. Si rregullohet komiteti qendror? Shikoj, kam tani se tani e mendova. Femra është një element i rëndësishëm në shoqëri. Vajzat dhe gratë. Jo, një sekonde, kam femra dhe mashkulli në... Po, në kanacion seksuale, kuptova. Exakt. Dhe tani vim tek familia, kur një femër dhe një mashkull krijon familjen, pra një grua dhe një burr. Lindin fëmijët. Nëse do ndodhemi para mendësisë tonë patriarkale, e cila na imponon faktin që na duhet pa tjetër mashkulli. Po. Gruaja vet, ka në dorë që pasarësit e saj dhe bashorti i saj ta ndryshojnë të mendim. A mendon ti se gruaja është ajo që mund bëjë revolucionin mental të shoqëror dhe pse? Jo. Ja. Pse jo? Sepse kjo gruaja ka qenë ai fëmia që ka lindur nga një familje që dhe është edukuar në një farë mënyre tjetër. Po kush do të dhe që të ndrosh të mindsetin, domethënë ta përmbysësh le të themi. Është e pamundur për të gjithë ne të mos kemi ato. Po ne jemi numra kështu si thotë. Mos të kemi paragjykimet tona. Po do kalojmë fare në nihilizëm tani. Më duket jo, edhe pak jemi shumë nihilist. Jo, po domethënë unë për shkakun personalisht nuk jam një njerëz që jam 100% e larë nga çdo paragjykim. Po punoj shumë me veten sepse më duhet. Flas me veten në rrugë. Po, bëj introspeksion, terapi etj. Punoj shumë me veten që të arrij deri në pikën që unë do jem një njerëz që realisht nuk ka asnjë lloj paragjykimi, por është e pamundur që ti të gjesh një njerëz që ule pak. E bukur është kënga, po dëgjoj më mirë inën se këngën, se kënga kemi dëgjuar. Kështu që pak më poshtë, okay. A dhe këto paraqyqime është e pamundur mos t'i transmetosh pastaj më vendit te fëmia jot. Por mendoj që do duhen një 2-3 4 breza që të filloj gjatë të funksionoj, sepse... Po si a fut ko 2-3 breza? Nga mbyllja është një fazë tjetër para edukimit, është një fazë tjetër i cili është një... Nuk do ta quaj degenerim, por po e quaj një fazë eksperimentale. Që ti provon që të thyesh të gjitha tabu duke kaluar në ekstreme, që prap nuk është balansa që ti ke nevojë në jetën tënde, dhe pastaj kur ti ke të dy ekstremet, fillon edhe rjedh gjëja se si duhet të jetë në opinionin tim. Por ta bërë pak më darwiniane, sa unë e pëlqej shumë
këtë këndbështrimin filozofinë darwiniane, instinktiv, seksual, agresiv, çik Darwin, çik Freud, përzihen aty dhe del kjo që do të themo tani. Do përzihet. Femra është gjithmonë në pritje, duke folur në aspektin seksual. Dhe është gjithmonë në pritje, është dhe i pëlqen të bëja të prenë në thonjza lëzonjare, por e vërteta është ndërkohë që është edhe ajo që zgjedh. Pra, një vajzë asnjëherë nuk ngacmohet nga një djalë, ka disa djem që i vinë në rrotull kësaj vajzës, dhe kjo vajza midis tyre zgjedh. Dhe ky është një tani këtu po flet për nëpër libra apo këtu jo, jo. Se në Shkodër, në malësi të madhe. Po të dalim, po të dalim dhe në malësi të madhe. Malësia Gjirokastër është ndodh kështu. Tani nuk po flasim për rastet. Po ne po flasim për Shqipërinë. Dhe në rastet e mblesërisë vin disa mblesë në frazë zgjedh familja. Okay, pse? Bu, po, ofertat në tavolinë, se jemi dhe në prag zgjedhësh. Po, vin vetëm pak orë para. Mblesë dhe prapë zgjedh cila është familja më e mirë, ka lopa, s'ka lopa, ka tokë, s'ka tokë, sepse dakor, paja më thënë thash, po, po, po. Historikisht është bërë tregtime me këtë gjën që t'jap çupën sa lop mjep, sa flori mjep, pa. Si kam ne edukojmë vajzat që do t'i gjejmë burra me lek. Mirë, kjo tradita jon, ke zbuluar gjëina, ke lexuar gjë ose ke hasur diku kjo tradita e mblesërisë shihet nëpër kombe tjera e kanë apo vetëm ne kemi këtë ekskluzive në botë? Më vjen ndërmend Nietzsche. Se ndoshta mund mos kesh përgjigje. Ka një teori filozofike për këtë. Nietzsche për shembull sugjeron për martesën. Që? Që duhet të mblidhet të gjithë lagja komuniteti që ti jeton edhe duhet të jetë dakord për gruan që ti zgjedh. Dhe kjo do të ishte një martesë pak më e suksesshme se martesat e tjera. E ka hedhur këtë si teori, unë... Pra këtë po i quaj si koncept mblesërie, ëh? Po patjetër. Si nocion. Si një lloj konfirmimi, po një vendim që nuk është më kur personal, jo individual dhe një marrëdhënie intime, por është kolektiv. Bota vendos. Kështu që pak a shumë Bota vota. Unë mendoj që ka ekzistuar gjithmonë. Unë mendoj që çdo gjë që kemi tani ka ekzistuar gjithmonë. Të tregoj një gjë interesante që nuk kam rrëfyer. La vetja personale. Është eksperiencë personale, nuk ka lidhje me jetën time personale. Po jam unë në aksion. Se me që na ka ardhur këtu në Notre Dame de Paris dhe nuk po shqip njëri asnjë bilet se blen finalen e Big Brotherit, kur unë e pash që ishte në Napoli, pres biletën vetëm dhe doja patjetër të shikoja Notre Dame de Paris koçanten. Hugo, dhe ata përjetoja gjithë gjënë dhe ndërkoj që shia muzikalin, kujtoja librin, kujtoja pak Dante që Hugoja e ka siel, e tjetër isha në atë, sepse unë nuk ish pëtoj gjithë do që t'i shoj gjërat pak nga aspekti i konstruktit psikik, pra i dego superego, jam gjithmonë, jam në atë gjënë në gjëntime. Këtë qefta sfidosh dhe vetën e të mënyrë ka përshtypjen, është një gjë që... Dhe Esmeralda ishte një vajzë cigane, e, pa tjetër që këtu ishte diskriminuar, që u dashurua nga prifti që nuk pranonte dot doktrinën e tij edhe e bëri atë të përdal, sepse kjo e ngacmonte atë seksualisht edhe duhet të vritej. U ngacmua nga një burr i martuar që prap nuk menaxhonte dot instiktin e vet seksual dhe bën një afer me Esmeraldën dhe prap duhet të vritej. U ngacmua nga disa personazhe, pra të gjithë donin Esmeraldën. Shkurt muhabeti. Dhe problemi ishte që Esmeralda ishte problemi dhe hajde ta vrasim të zhdukim problemin. Në fakt, problemi ishte të gjitha burrat që nuk vetë menaxhonin dot instiktet e tyre e bazë. Dhe e njëjta gjë ndodhet tani. Dhe çfarë pse thash të pse doli këtu? Po. Sepse gjithmonë doktrina është e njëjtë, gjithmonë problematika është e njëjtë dhe asnjëherë ne nuk e zgjidhim. Pra qenia okay. njerëzore kalon nga një dimension në tjetër, ne kaluam nga kisha në romantizëm dhe prapë kishte të njëjtën problematikë. Ne jemi sot 2023-shin ka të njëjtën problematikë dhe jam shumë kurioze që a e kam pasur da në andërtalët këtë problematikë. Por një gjë është pak po e sigurt që zgjidhin femrat të kolme sepse Pjelloria, dhe pa nga pavedia kolektive ne kemi dhe sot po shkojmë në Silikon, sepse nga cmon pavedien kolektive të në andërtalve të 2023-shit, dhe pa tjetër që... Dhe pa tjetër që gruaja në andërtale aso ko e zifte mashkullin që mund të vriste Ariun, Luanin, Pra kafshëm, në një kuptim, sepse në shpi. Instikti ishte prevalues. Shtu që e gjitha kjo gjatë tani, sot është e ricikluar, po është e ricikluar me parfume, ja. Me... Ajde, mos me ndo për shumë, që Ina mund mos bënde një stand-up vetëm fare, pa e pytë, sepse mund t'i bëjë dhe pytet vetë retorike dhe zhvillon gjithë bisedën vetë në një kuptim. Unë, në fakt, jam pak confusing, okay. si njeri, si mund t'a them në Shqipë. Pra,
mund ta humbasësh dhe fillin, po s'u dëgjove me vëmendje. Jo, unë duke ndjek me vëmendje. Nuk e kam për ty, e kisha për gratë. E, këtë hall kam që apo na ndjekin ata me vëmendje se mos duhet ta kthejmë filmin mbrapa, ta përsërisë edhe një herë këtë që tha me prindit. Po, mos e bëj pyetje më të thjeshta, të pyetjet e thjeshta janë këto. Pyetjet e thjeshta janë, po të shikoj. Ti për shkak se të pëlqen loja me mendimin dhe si rjedhoj edhe me fjalën, sa po të vjen platforma, plateja ose hapësira e shkarkon në mënyrë, dhe kjo është një adrenalin, kënaqësia e jashtëzakonshme për ata që kanë mendim edhe artikulim, pra që i lidhet kjo këtu me këtë këtu dhe pastaj del një gjë që ka kuptim. Orgazm. Se zakonisht na lidhet kjo me këtë dhe pjesën tjetër kuptoni vetë se ku shkon pastaj. Në e thash shik më thjesht kështu. Do të thënë për ta kuptuar. Nuk e di isha simbolikisht i qartë. Okej. Okay. Për mua po. Okej, okay, në rregull, dakor. Po tani mjafto që ti jemi qartë më shumë se sa një, se ku kuptojnë dy, mund të kuptojnë dhe tjerët, se tani sa po thamë që bindet akord edhe një që kështë atënë bindet akord dhe këta tjerët, që dy bindet akord. Ajo është shumë fantastike, ajo teori është fa teori. Kuptim, po kjo teoria, se ta sjellim nga një që tek miqja këtu tek ne, pra le të themi kështu, pra metaforikisht, problemi madhe është kjo historia, që akoma në 2023 njerëzit vazhdojnë kthejnë nuset në përshpia. Pra e merë nusën, a i sështë e virgjër, këthej e mbrapsht me gjithë paje, me gjitha me këto, mëse e thash. Po se mos ta këthej e mbrapsht a i kura i mund të amari? Edhe kjo është e pytja. Po, ke i përgjigje për këtë? Kam përgjigje. Si është përgjigje? Unë gjithmonë drejtojmë ndjekseve të mija dhe i them gjithmonë... Ndjekësve apo... Ndjekësve. Pra vetëm femrave, po, grave dhe gocave. Sepse shumica, gati 7% dhe 120.000 vetave që më ndjekin, mua janë vajza dhe gra. Këto 30 nuk e di se mua... Do me thëmë... Më përpara nuk më doni fare me... Do me thëmë, ti ku ta edhe shë emisionin e Bilardos, nuk do në shofja së njëri, e sigur, se që ku ta në do në Bilardo, pëse... Ti do të shojnë gjithë vajza. Pra, të shëndesim gjithë gocat ku do shëndodhen, girls power, po, okay, po. Hajde, po. Dhe që ndo, unë i them gjithmonë, i them, është faj juaj që këto njërës kanë shansin akoma nësot të keni të dashur. Pra, ja, ju pra, duhet i dënoni këta njërës. Ta nuk mund, ta nuk mund të kenë të dashur, dhe këta nuk mund të vazhdojnë të kryen ciklet të tyre funksionale biologjike, sepse në momentin që njëri jetë mundësi... Nuk është diskriminuse kjo që po themi? Nuk është diskriminuse, sepse. Fakti që tani ka kriza, ka... Tipologjike, është pedagogjike. Fakti që tani ka kriza, ka divorce, ka meshkujt kanë probleme dhe po nuk po gjejmë gocë për sëmbari. Nuk po kanë këtu probleme. Nuk po gjejmë dot një gocë për sëmbari. Problemi është që vajza duke u edukuar, shkolluar, zhvilluar, kanë rritur standardet. Ta ndaloj çik. Po më ne ta marr. Kërkoj shumë diës, okay. Duke rritur vajzat standardet, duke u edukuar, duke u shkolluar, duke u zhvilluar, duke u pavarësuar, papritur nuk kanë asnjë nevojë që mund ta plotësoj një mashkull përveç intimitetit dhe ndjesisë që ajo ka nevojë të ndjej. Dhe janë jashtë funksionit. E kuptova, një vajzë standarde. Sipas asaj që ti ke arritur të perceptosh te meshkujt. Okej. A mund të më thuash kush është? Se unë nuk kam një kornizim, çfarë është për ta për këtë lloj tipologjie mashkulli një vajzë? Çfarë do të zgjidhnin? Një vajzë model, pra si e mendon ai modelin e vet që do zgjidh ai? Këtë po them. Amse që pra ti ke parasysh çfarë lloj meshkush për këtë rast? Tani, ka dalë dhe kjo në mod që, po pa titër, unë e di që ajo nuk do jetë e virgjër, sepse ndjen shumë brapa të shqit duke përdor këtë pra, ka konceptin e virgjëris, por prap nuk duan të këtë pas eksperienca, dhe me thënë, po thjesht nuk e përdorin më që unë e duan kërë anë e virgjër. Nuk do deshte? Nuk duan që të këtë pasur eksperienca, nuk e thonë, dhe me thënë, e kanë heqër... Pra, me një, do me thënë, kanë heqër konceptin e virgjëris, sepse normal është bërë pak talë, se tani po ta përmëndësh më si koncept, është pak i prapambetur, por nuk pranojnë eksperiencat të tjera që mund të kenë pasur vajza. Po nga krau tjetër i vajzave, vazhdon të ekzistoj ky kompleksi që unë duhet jem e tillë që të... Unë ka pas dhe pyetje të çuditshme, vajza që më kanë shkruar, Ina, për shume jam 26 vjeç dhe jam e virgjër dhe jam e shqetësuar për këtë gjë. Vetëm telefoni na mungon tani. Alo, kisha këtë shqetësim. Në sensin që ka dhe vajza të shqetësuara pse nuk kanë kryer marrëdhënie seksuale dhe unë i them gjithmonë që nuk është biljardo kur thuan. Shumë e bukur biljardo. Po, ta provoj këtë tani. Nami u bë. Po. Hajde. Tani do dëgjuash kjo. Unë dalë tani shtrem se kom pjesë që jam. Mjafto të kesh drejt mendimet, se pjesa tjetër rregullohet. Po, e mbaj mirë tani, duhet të më ndihmosh. Tani do afrosh shikdorën, se tani do përdorësh inteligjencën. Okej. Pra do i lejosh vetes... Imagjino të hynja 2-3 të shikim. Ishte... 2-3 këshu, Bila. Fat fillestari. Jo, së është fat fillestari farë. Atere, provojmë që të mësojmë pak, se
me që po flisim për mendimin, thjesht do e ngresh pak të kurizin e dorës, këtë do e bashkosh pak tu, bravo, perfekt fare. Tani fuqi ke, besoj, tek kraut jetë, do e tërheqesh pak dhe do gjuash, do mundohesh ta gjuash drejt tek ajo. Edhe ti jesh me fat. Kaq mjafton për emisionin. Nuk ishe keq. Ja, shive, 15 më të madhe more. Ajo është bila më e madhe, 15. Fati fillestarit. Kështu që je goxha mirë. Edhe nëse e lëm lojën tani, ke fituar. Nisë të regojnë që interesantën. Ma të regojnë. Ku ishte kë koncepti femër e virgjër, jo e virgjër, vajzë grua. Bëj një deklaratum. Edhe them unë burin e duat e virgjër. Dhe nuk e dipse ishte për popullsin shqiptare shumë që sharake. Tani po bën provokim, apo kështu ka qenë vërtet reagimi? Ti, si një burë shqiptar. Jo, po është pasens, kjo është pasens. Se është pasens për ty, për shumë? Jo, është pasens që të kërkosh një burë të virgjër. Se? Jo, në kuptimi që besoj se ka... O, që ka, jam shumë se gjithë më... Si jam marrë me këtë pu farë... Si që që ka, jam shumë e sigur... Nuk jam marrë me këtë pu... Ore, ka më ka, se tani u kujtova, duhet kjetë... Po mirë, që përbimi kishtë ti tani me meshkët e virgjër? Jo, pse duket si pasens... Jo, unë atë po kërkoj, po pse duket si pasens kur vjen nga një vajzë... Kërkesa jote, po është pak tendencioze e jote, atje e bërë për provokim, apo jo? Unë e bëra për sarkazëm, por... Naturisht, pra, prandaj po them, pra... Pjesa dërmuse që nuk e kuptoj fare sarkazmën, mund t'a dip se pse u duk që sharak si deklarat. Jo, jo. Dere sa kërkojt femra që tjetë e virgjër, du t'kërkojt dhe me shkujt virgjër, normal, nërgative, shumë. Dhe Biblia, Kurani, gjithë librat e shenjt, thonë që të dy agjinit duen të ruen për partnerin. I përmënd, i kam të dy. Se fo, pra, përshkum Folëm me Mustafa Nanon gjatë për këtë punë. Ti, si i ke mardhenit me fenë në këtë rast? I beson? Unë besoj dhe unë mendoj që gjdo njëri ka nevoj të besoj diku. Unë të jësë besoj, do më thënë kam problem. Jo, s'ka problem. E dish. Tani, me që jemi të këto qështje dhe seksualizmi që përfshien shumë në ndegë, shumë diskutime, debate, a jeti që në Shqipëri, për shembull, kjo shoqëria që ty nuk të duket në depresion, për kushtet shoqërore dhe gjithçka tjetër, mua më duket një shoqëri e frustruar seksualisht dhe duhet hapur për shembull shtëpitë publike. Frustracioni seksual nuk ka lidhje me shtëpitë publike. Përdhonime nuk ka lidhje me shtëpitë publike. Pra nuk është një zgjidhje thua ti kjo. Jo, frustracioni seksual vjen si pasojë e mentalitetit. Sepse për sa kohë të gjithë do të paraqyjojnë çdo vajzë dhe grua që kryen marrëdhënie seksuale, nuk do të bëjnë dot seks për vete. Po pse mendon ti që, ose ata që i kanë hapur shtëpit publike, jo tani, po shtete me kombe, që i kanë menduar këtë histori dhe i mbajnë hapur dhe legalisht. Pse në një moment... Gjermania, për shembull, ka... Ja, të shpjegoj. E kam shkurë, ose ty do të lërë. Culture Corp e quen, kultura e trupit. Shtëpi ku njerëzit, jo detyrimisht duhet kryejnë akte seksuale, por shkojnë dhe ndërveprojnë me njëri tjetërin edhe sociologikisht. Pra, marrëdhënia vendoset në mënyrë, si më thënë, në mënyrë të natyrshme midis tyre. Ata mos njihen, kalojnë një kohë bashkë, pra, krijon dhe një lloj relaksi mendor. Në këtë kuptim, jo thjesht një shtëpi publike ku jep ca para, kryejnë një akt seksual dhe ikën. Kjo është shumë kafshërore, kur e mendon, apo jo. Pra, Gjermanët e kanë evoluar si rrethana. Gjermanët nuk e kanë evoluar. Fakti që shtëpitë publike janë legalizuar, është bërë që mbi këto pagesa që do të ndodhin, do të kryen se është profesioni më i vjetër në botë, shteti të mund të marrë taksën e vetë dhe mund të bëjë para mbi këtë gjë. Dhe në momentin që ti shton dhe këtë shërbimin social, ke shtuar dhe një tarif tjetër. Ah, okej. Do me thënë ti mendojnë që është vetëm ekonomike. U fut shteti si faktor përfitues. Shteti është gjithandej, shteti është në trafikimin e drogës, në trafikimin e fëmijëve. Ti tani sa po the që shteti është aktor i prostitucionit në këtë rast. Pra, i një gjë që ti e kundërshton. Prostitucioni ekziston, ka ekzistuar prostitucioni më i vjetër në botë dhe shteti e monetizon, sepse edhe në qoftë se ajo nuk do të ishte lishme, prapë në Gjermani do të kishte prostitucion. E monetizon dhe e kontrollon, edhe nga pikpamja shëndetësore, sepse është dhe kjo pjesa tjetër, nuk është vetëm çështja e... Le të themi që po, po unë mendoj që kryesisht është ekonomike. Po, dakord, po e qëtëson këtë pjesën e frustrimit me ndorë, e pa mundësis fizike gjithashtu. Nuk me ndorë. Ka meshkujt të cilët djenë me shumë komplekse
me venën e tyre, nuk kanë dot, nuk krijojnë dot një raport, kështu, po kjo i frustron, janë më të paqet në punë, janë më të stresuar, pra, në një kuptim, shoqëria merr një relaksim më të madh. Jo, nuk është kjo, sepse qenia njerëzore është shumë herë më komplikuar, më dinamike se kaq, edhe marrëdhëniet e gjatë që ndikojnë janë shumë herë më dinamike se kaq për ta, për të dhënë një gjas me një zgjidhje që është të kryesh marrëdhënie seksuale me para. E kuptoj. Mirë, ke një mendim alternativ për vetë se të thuash që kjo nuk duhet, po çfarë duhet? Jo, unë nuk thash nuk duhet, unë thash që nuk është për mua. Ma kufizo. Duhet të shkojnë në terapi. Kush? Njerëzit. Njerëzit meshkujt, se meshkujt janë në këtë rast. Më fal, se ti mendon që nuk ka vajza dhe gra që paguajnë meshkuj për... Jo, jo, pa, mendoj që... Mendoj që ka... Mos valli dhe prostitucioni gjinin femërore? Dua të them një gjë tjetër, nuk kam bërmati, nuk kam as statistikë që të them dy tani këtu, se kjo nuk është një emision me statistika. Ne po flasim për perceptime. Okay. Dhe me perceptime, kuptohet që meshkujt në përgjithësi, do me thënë derisa xhirojnë goma makinash dhe bëjnë shprehje depresive, kur shohin një femër dhe duan t'i bien në sy në një mënyrë të çuditshme, unë këtë e shoh si frustrim, nuk e shoh si sjellje normale të një njeriu qytetar normal. Po është dhe një model i mësuar. Nuk e di, a është modeli mësuar, se modeli mësuar tani ne edhe dasmat i kemi me kanoçe, me buria, se kush e ka nxjerrë këtë modelin që bjerë burive mbi fjalë, nuk e di, po modeli është ky, po s'është se ka qenë përpara, tani është new entry, hyrje e re, do me thënë këto videt e fundit. Shqyqy që është rallu pak, si që shek zjarët vitën e ri, që të shkallojnë nga trut, po nese. Pra, që të vim të kthelbi i gjës, që të japim një konkluzion, logikës, mos duke si kur foljëm kotë në tym. Çfarë bën shoqërinë kulturalisht dhe esencialisht, menderisht më të çliruar në kuptimin e, pra cila është ajo gjetje që ne duhet të bëjmë, që edhe femrat të jenë më të qeta në komunikimin, pra edhe një raportet relaksohen, do më thënë edhe njohja, edhe në punë njerëzit janë më, them, më të qetë, më të qytetruar, kështu. Mendoj unë, mund të jem gabim. Keti një ide se si kjo mund bëhet? Po, edukimin. Edukimi me çfarë? Që duhet të filloj me dashurinë me veten? Jo, okay. Edukimi është më i gjerë se thjesht shkollimi. Okay. Patjetër shkollimi. Jo, edukimi në shkollë thash duhet të filloj që në fëmijëri apo jo? Mendoj që kishe parasysh këtë gjë. Që në fëmijëri. Okay. Dhe unë nuk mendoj që çdo njeri është predispozuar që të vazhdojë në universitet, sepse jo. Unë vazhdoj në shkolla profesionale, artistike. Jo, një universitet jo, po dy po. Po. Se këtu i kemi dy lart, po. Të bler, po. Haj. No. Tani do vazhdojmë me sa po bëjmë. Sa po bëjmë. Po më vjen ja, na, çfarë po ndodh? Tani thjesht duhet koordinosh, pra, koordino veprimin me mendimin. Tani të shkëput mendimi nga veprimi. Një sekond, përqendro, okay. Mos nxito. E para mos nxito. Afrohet dorën pak. Mm-hmm. Okej, okay, perfekt. Tani, këtu duhet ta bashkosh. Po e mbajtë hapur, okay. Shiko. Largoj pak, bashko këtu, mbaj gishtin kështu. Ja. Kaq që thjesht është. Dora qëndron solide. Okej. Okay. Dhe tani, të rriqe pak. Je i sigurt? Jam shumë i sigurt, mjafto ta bësh. Në çfarë gaboj pra? Në qoftë do ta bësh prapë, atëherë ka diçka që nuk shkon. Me mua. Ty, po unë nuk do ta them tani, do ta them pas emisionit se nuk dua që të ndesh emisionin për gjithë se shef. E kupton që ti sapo spekulove për marrëdhëniet e mia kot pa lidhje. Ja pra, kështu është që të përdorin çdo fjalë. Po mirë, interesante është kjo historia e po mirë. Një sekondë tani se po mendoj. Ti se tani është dhe problem kjo pjesa e se doja ta vija në një dimension shoqëror brezash, po nuk e vedo. Se nuk është etike që të pyesësh një femër për moshën. Jo, jo, çfarë është kjo tani? Po si mund tani ta pranoj unë këtë gjë? Po kështu thonë. Unë jam 28 vjeç. Po unë stap të lumtura. Okej. Dhe nuk mendoj që nuk është etike të më pyesësh për moshën, sepse unë këto vitet që kam kaluar i kam. I ke di këto. Janë të mia ato. I ke di këto. Okej, unë kisha para disa kohë ashtu një vajzë rome. Mm-hmm. E cila unë me shumë kënaqësi e zgjodha që të bëja një bisedë, dhe ajo gjithashtu, shumë këndshëm, shumë simpatike. Dhe ajo më tha që unë duhet i jashtë, tha, sepse nuk gjej dot burr në Shqipëri, nuk më merr njerëj, tha. Po, realisht, është thënë biseda, është live, është YouTube. Dhe nuk e kam, nuk dua ta çoj në mënyrë spekulative, sepse dihet që problemet e diskriminimit racor këtu janë me ok. Po, shqiptarët nuk janë dhe shumë dijeshëm ndaj racizmit, ëh?
Doșta. Nu ke să si tem. Doșta. Doșta. Jo, jo, nu nu kisha, nu kisha. Jo, zakonisht e kam vëre që edhe kur ti thua një diçka, dikush thot një deklaratë raciste, ti kundërshton, nuk është se ka polemik shumë në popull, sepse nuk është se jemi mësuar me shumë raca. Jo, un them që jemi bërë më shumë me nefregist, ndoshta. Domethënë, kjo pjesa e materializmit na ka dembelos nga trut dhe përjedhoi dhe reaksioni është i vonuar ose inexistent. Ishte shumë e bukur. E tham, ok, mëri. Më korrigjoj her pas herës, unë nuk e di lajti. Këtu është broçku atë çuditshëm. Se është von tani është un von edhe të lolë. Bilardo. Bilardo po. As i birr s'na gjë. Ti më mbive, po. Birr, alkool tu s'përdoret. Ktu përdorin kokainë lart. Batu, po, policia të derë tani derë. Batu tani, po që është kjo së vjenë zërë në televizion. Zero, zero, zero. Të kërkojnë ndjesë publike. Jo, jo, më s'kam të kërkojnë ndjesë, së thashtë dhe ishe batu tani. Në fakt, lokalet plot me kokainja, vetëm policia nuk ishe. Faktisht, po. Me që rafjana. Jo, policët janë konsumator. Jo, janë vetë shpërndarësit. Tani doli dhe ligji që përdorusit nuk ka problem. Për te bisedet si shumë dinamike. Përveç se i lodhëm këto, nuk Mendoj që i lodhëm. Operator, do t'jen lodhur shumë e bisedën. Ka hopë, unë nuk di ku shefti operator, se ne s'kemi farë operator këtu, po nese. Gjese si. Filua vegimet, qështje perceptimesh dhe këmë vështrimet, alucinacione. Ta. Ok. Ti u bëre e famshme, sepse vendose ti jesh në një... Dating show. Në një show, ku zgjidhej një mashkull. Pra, femra zgjidhej, gruaja, goca, më falj, Vajza. Gra s'keni pas, goca. Goca dhe... Më vëmë, po është bërë një me gra. A, oke, në regu. Ku zgjidhe një mashkull? Sot. Nuk e di sa vjetë mund kënë kalu. Kanë kalu 4-5, nuk e di. Diku ke... Thuaj se 4 vjetë, nuk e se që janë bërë. Do e bëjetit njëtën... Do më thënë të njëtën gjë edhe sot? Gjithmon. Të jam shumë krenare për... Qëfar kam përfajsuar? Tani, më falë që të ambaroj. Nuk e kisha për qëllim që të them ty që ti ke bërë një gabim. Nuk e mora ashtu, po unë duhet ta vazhdoj këtë gjë. Jo, jo, nuk e mora ashtu. Doja të thoja që, shiko, nga një herë njerëzit bëjnë disa gjëra që në një moment sa është si puna një fotoje. Për shembull, kush shet një foto para 20 vjetësh, mos çaf logos për thon pas. Supozojmë se mundi kesh pas dhe bukur, të pëlqen prapë vetja. Ose në atë kohë ka qenë trend. Okej. Por kryesisht njerëzit thon mos. Duket sikur ti s'do të kesh qenë tek ai momenti sot kur është sot, herë s'mund ta perceptosh dot të ardhmen. Nga ardhmja shkon në të shkuar. Kështu që në këtë prizëm ta bëra, pra, jo thjesht për momentin që ti ishe dhe ti vendose dhe ti mbron atë momentin që ishe sot. Po. Pra, nëse jo, unë mbroj sot. Mendoj që çdo njeri meriton atë që merr dhe merr atë që meriton. Mund të vënoj, mund të marr kohë sepse do shumë punë që ti të marrësh. Të kanë ftuar ty që të bëhesh një prezantuese televizive dhe kam pas propozime projektesh, të cilat si kam refuzuar. Po prit ta marrë pyetjen, se duket sigurisht e kemi bër kështu si elektronike bisedën dhe është procesimi i shpejtë që ta kuptonin, domethënë. Ju kërkojnë diçka që punon truri. Okej, po pra proceson shumë shpejt, kështu që nuk është fajim. Është gabim, nuk e përsëris, më nuk do marrë njëri të tillë. Jo, unë po hesht. Unë po hesht tani. Pa thën ti mbarova pikë. Unë nuk kënaqja shumë që po bisedojmë në këtë mënyrë dhe kaq lirshëm. Por e kam vërtet shqetësim në cilësinë e mendimit në televizion, edhe spekulimet që po ndodhin thjesht dëmtojnë shoqërinë, nuk e kam tek personat. Pra një njerëz që s'ka çfarë të emetojë në publik, nuk ka pse të jetë një njerëz publik. Qoftë për të mbajtur një skalet, ose për të ndejt dikujt, akoma më keq, që është më keq se sa personi që mban skaletën, sa i që mban skaletën, dhe ka një, si them, nivel të caktuar, jo nivel të caktuar, kualiteti mendor, ose arsimor, ose dijesor, a që ka, po a i që përdor, këtë kualitet, në mënyrë abuzive, është akoma dhe më keq se sa vetë personi, po nëse kjo është një historie gjatë. Unë thjesht doja ta sillja në vëmendje që ka dhe një qasje tjetër. Po nuk bëhet asnjëherë mirë. Për shkak unë kam një namë shumë të keq me gazetarësh, sepse refuzoi shumë ftesa dhe shumë emisione. Do të thonë unë duhet të jem sot i lumtur që ti më sepse unë personalisht të vlerësoj, nuk të refuzova. Po po, po, çfarë do të thonë kjo tani? Jo, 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 jo kjo tani, kjo tani biçë këtyre që nuk ju kanë vajt. Jo, më jo, sa ti shkon shumë larg. Kjo tani duket sigur më ktheve qokën e gjithë vlerësimit që shprehon. Po, kjo është thjesht një qok në fakt. Okej, po nesër.
anulohet stopohet. Ma prindi si kanë këtë. Okay. Dhe për ta vazhduar, mbahem që refuzoj ftesa dhe mbahem kam refuzuar disa projekte dhe në fillim është keq interpretuar, është marrë për arrogancë, brava, kush mendon ti çfarë duket ty vetja etj etj. Disa gjëra i kam refuzuar sepse unë nuk kam qenë gati nga aspekti televiziv, më janë ofruar shumë shpejt dhe realisht kam menduar që unë nuk jam gati që ta marrë për sipër. Disa të tjera sepse tema nuk ka pasur lidhje me çfarë përfaqësoj unë dhe çfarë dua të flas. Se ftojmë për gjitha, po, këtu të ftojmë për gjitha. Dhe ndërkohë, paralelisht kemi edhe personazhe që nuk thon kurrë jo. Pra, unë mund të jem e keq kuptuar, mund të ketë disa që fmbeti që pse nuk ka ardhur Ina për këtë gjë. Do të mos përdor Bilardon për shfaqsim. Jo, jo, nuk po shfaqsohem, ishte shumë e sinqertë. Në kleçka është që ti realisht do të përfaqësosh. Do të ti jo timin tani se këtë. Ti do të përfaqësosh diçka dhe ti nuk mund të thuash po çdo ftesë, ti nuk mund të thuash po çdo projekt dhe ti nuk mund të shkosh në çfarë do lloj teme. Mua më ftojnë për tema nga më të çuditshme, them po ç'a lidhje kam un këtu, se pak a shumë jam e fokusuar në gjërat që jam e fokusuar. Okej, mirë. Tani unë mendoj kështu. Bilardo ma more, se ke dalë në qendër të Bilardos. Po çat mora, unë dash na. 15 ma more. Ta bëj bisedën ma more. Edhe vëmendja sigurisht në publik e ke marr. Tani unë them ta mbyllim që ti lëm vend vetes për një ftesë tjetër që ose ti u kënaqesh sot që erdhën Bilardo, se unë u kënaqa për veten. Dhe më ke një ftesë borë, se nuk i dihet se shpejti mund të ftojë. Do të hapësh Bilardon tënde ose të bëj. Bilardo apo në një bowling. Po, Bilardo. Okej. Në rregull. Miq, kjo ishte Bilardo për sot. Unë isha me Ina Kolçakun tani, shpresoj që të ketë qenë një bisedë e këndshme për këtë orë të natës së të shtunës. Ju vlerësoni vetë ç'është si ka. Mendoni gjithse kush sipas mides si thon. Ne do vazhdojmë pak me Inën pasi të mbyllim Bilardon. Ndoshta provojmë që të mësojmë që të jemi më mirë herës tjetër. Paçi, një fundjavë të bukur, një diel të bukur, qëndroni me MCNTV, ne do të shihemi bashkë javën tjetër.